dhjetori i vitit 2003 është koha kur zhvillohen ngjarjet të cilat ndryshuan jetën e Agron UK-s. Gjithçka ndodhi në Lamia të Greqisë, kur vajzën e tij të vetme, Ediola, e rrëmbyen nga shkolla. E gjithë kjo situatë ishte rezultati i ndarjes së Agron dhe Linditës, të cilët, pa arsye të konflikteve të shumta, përfunduan në divorc. Sipas vendimit të gjyqit, kujdestaria e vajzës ju besua Agronit. Megjithatë, Linditës, nënës e Ediolës, ju lejuan takimet siç i parashikon ligji. Gjërat kishin vazhduar normalisht deri në ditën kur Lindita kishte planifikuar çdo gjë për të marrë vajzën në mënyrë të padrejtë. Ediola u nisi çdo mëngjes për në shkollë me babain e saj, mirë po kthimi në shtëpi ishte diku tjetër, te tezja e saj. Para 10 vjetë ajo ka shku, e ka marrë, kam përpa një ndarje të një gjyqë. Gjyqë ja ta qaj mas 2 vjetë, ajo ja ka marrë nga i qijë dhe ne nuk di ma që loja drese për ta. Pa të marrë një 2 vjetë ajo gosë avullu në telefonu, pa të tonë që nuk le mami me folë në telefonu, na. Agroni nisi të shqetësohet, pasi në shkollën e vajzës, mësuesit i kishin thënë se të bijën e kishte marrë një grua. Me mërakun e prindit dhe trishtimin që e kapi pa vajzën pranë, ju drejtua policisë. I vetëm në rrugët e Greqisë, filloi të kërkojë me dëshpërim dhe pashpresë për voglushen e tij 10 vjeçare. Koha kaloi dhe si pa kuptuar ikën 9 vjet pa Adiolën. Mungesa e saj ndihet kudo, në atë shtëpi bosh, ku Agroni ka mbetur i vetëm. Shpresa se një ditë do të shohë sërish të bijën, asnjëherë nuk është shuar. Për këtë baba, që çdo ditë pyet veten se si do të jetë Ediola sot në moshën 19 vjeçare. Foli dhe lea, si gjatë tjesë s'ka të re, ajo të rrimë e ka dojë dhe në komunikuj edhe me ne. Se ajo zgjidhja vetë, se tash është edhe moshën malë ajo, 14 vjeç që ka lirinë e vetë. E vetë në komunikuj me babën të pakëtën.